Jemi në këndin e të ftuarit, sot e ftuar është zonja Mesila Doda, deputete e Partisë Demokratike. Mirëserdhet zonja Doda. Mirëserdhet gjeta. Cili është komenti juaj për vizitën e kryeministrit Edi Rama në Serbi? Besoj se është një akt i mirë për shtetin shqiptar, është një akt pozitiv. Sigurisht që si shqiptare ndjehem mirë pas kësaj vizite. Nuk është diçka kaq me tonë epike saç po e ngjyrosin. Me thënë drejtën, unë besoj që kohët e recitimit dhe kohët e këngëve të Mujit dhe të Halilit kanë kaluar në fakt në rajonin tonë. Besoj që gjithçka që kishte lidhje me epitetin dhe me mbiemrin historik filloi dhe umbyll për gjatë asaj ndeshje në fakt që normalisht nuk duhet ishte e përshkuar me këto tone, por që në fakt ndodhi kështu, edhe reagimi futbollistëve tanë, ndërsa politikanët sigurisht i takon që të bëjë politikë. Deklarimet e kryeministrit mu duken korrekte, mu duken në vazhdimin e atyre deklarimeve që janë bërë përgjatë këtyre 20 viteve, mos harojmë që rezoluta e parë ishte qysh në parlamentin e vitit 1991 që njitë Kosovën dhe sigurisht që shpretën mbështetjen e shtetit shqiptar për Kosovën, por edhe përgjatë gjithë këtyre kove që kemi pasur shkëmbime deri në nivelin e zëvendës kryeministrave dhe ministrave të ndryshëm, ne kemi ripërsëritur faktin që Kosova tashmë është një realitet, është një shtet i pavarur, është një shtet i njohur nga strukturat më të rëndësishme ndërkombëtare, ndaj ky është një realitet i cili nuk mund të mos konsiderohet edhe nga shteti fqinj i Kosovës që është Serbia. Thënë këtë, do doja edhe një herë që të gjithë mos konsideronim një ngjyrim që për mua nuk ka asnjë lidhje, sepse kryeministri bëri detyrën e vet, bëri atë detyrë që duhet kishte bërë dhe do kishte bërë çdo shtetar që do ishte në vendin e tij. Se nuk e bëri zoti Berisha për 8 vjet të shkonte në Beograd dhe në Preshev. Unë mendoj që secila kohë ka ngjyrimet e veta, ka momentet e saja të uljes së temperaturave apo ngritjes temperaturave, mos harrojmë që është dashur një kohë jo fort e shkurtër për të pasur mundësi që të kishim një paqtim të gjakrave, le të themi, sepse lufta ka qenë një diçka që nuk ka ndodhur shumë vonë, pra lufta për shlirimin e Kosovës, një luftë e cila u drejtua dhe ishte një luftë e NATO-s, por që u mbështet sigurisht edhe nga shteti shqiptar. Nga ana tjetër, unë besoj që nuk ka patur në asnjë moment në asnjë institucion ndërkombëtar që nuk është thënë dhe nuk është mbështetur Kosova si shtet i pavarur, por edhe nuk është lobuar për njohjen e pavarësisë Kosovës nga ana e shtetit shqiptar. Dhe të mos harrojmë që përgjatë kësaj kohe ka patur njohje janë qinat e shtete që njohin Kosovën, por pjesa më e madhe e tyre është njohur përgjatë këtyre 8 viteve. Ndaj le të themi që unë të ndoj gjithmonë kur flasim për gjërat e mira apo të këshia, besoj që duhet të shohim historinë e shtetit shqiptar si një copë. Pra, të gjithë ne kemi gjërat e mira dhe jo të mira që nga ka ndodhur për gjatë qeverisës, por sigurisht që gjatë qeverisës Partisë Demokratike ka patur shumë njohje Kosovë dhe ka patur një mbështetje të jashtëzakonshme. Janë më të mira mbas vizitës së Ramës marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Serbisë në opinionin tuaj, do të jetë më të mira? Mirela, unë personalisht jam politikane që mbështes dialogun. Edhe mbështet dialogu me kundërshtarin dhe besoj që duke u folur për gjërat, duke pasur mundësi që të përballemi me gjërat, qoftë edhe me frikat tona, bota bëhet më e mirë, në sensin jo bota, po kushdo nga ambienti politik që e ka këtë. Kjo është arsyeja për shkak të cilës them që vizita duhet kryhej. Unë kam qenë qysh në fillim që vizita duhet kryhej në Beograd dhe padyshim që shkëmbimi pikpamjeve nuk vështeson absolutisht asgjë përveç se sjell një të vërtetë se unë nuk e di se kush nga serbët ka akoma fobi të natyrës që Kosova është serbe, sepse unë besoj që nuk kam asnjë serb që ta ketë këtë, pa çka se nganjëherë tentojnë që të bëjnë reagime të cilave neve na duken të pakuptueshme. Pra, unë mendoj që deklaratat janë disa të vërteta publike të thëna e të stërthëna tashmë. Shpresoj që edhe instancat e shtetit serb të mund të kuptojnë të vërtetën që kanë përpara syve dhe sigurisht të çlirohen sot. Po të shikojmë botën që na rrethon, ka marrëdhënie partneriteti të shkëlqyera Shtetet e Bashkuara me Japoninë apo Gjermania me Francën, pra shtete të cilat kanë derdhur shumë gjatë dhe kanë patur një histori tragjike luftrash mes tyre. E pra, unë besoj që çlirimi nga këto komplekse të skaluara si bën mirë shtetit Serbisë, por sigurisht i bën mirë edhe Ballkanit. Do duhet të ndërtojmë një të ardhmen tjetër.
Qartë. Flasim pak për politikën e brëndshme, opozita ka nisur tryezat e saj, sot ishte një tryezë bashku me biznesin për rritjen e taksave. Ju duket një mënyrë e mirë opozitarizmi kjo? Një nga gjërat që unë do të çmoja së fundmi do ishte janë takimet që ne kemi patur në rrethe të ndryshme dhe që besoj se do vazhdojnë, pra sepse njerëzit kanë nevojë që të ndjejnë opozitën absolutisht shumë afër dhe sepse këto janë momente të vështira dhe për te toneve prej heronjës që duhet të përshkruajmë liderët tanë ose më sakt kryeministri në këtë moment, do duhet ju rikujtojmë detyrën e tij në fakt që është ajo detyra e përballjes me ekonominë, me krimin dhe me korrupsionin në vend, sepse këto janë sfidat e tij, momenti që ishte një vizitë e mirë e kryerjasht, një vizitë në respekt të tyre të detyrës së kushtetuese ka kaluar, tashmë ai duhet të përballet me ekonominë problematike, me varfrinë dhe me krimin në vend. Si është ky buxhet? Do shpresoja shumë që ne vetë kishim një përballje në parlament lidhur me këtë çështje, sepse unë kam shprehur edhe një herë ish institucioni dhe ne vetë duhet të përballeshim në parlament qoftë për të shikuar gjithë opsionet, gjithë kundërshtit që deputetët e Partisë Socialiste kanë pasur për këtë buxhet. Ndaj do duhej që ta kishim thënë fjalën tonë, po qoftë edhe duke tentuar të ndryshonim shifrat që janë në këtë buxhet. Diçka e cila të cilën neve po e ndjejmë përgjatë kësaj kohe, sigurisht që neve ndjejmë një ekonomi në rënje, një ekonomi në rënje dhe taksat të cilat shtohen për ditë, unë besoj që edhe ju vetë keni e ndjeni barrën e rëndë fiskale që shtohet në të ardhurat e shqiptarëve. Thën këtë, unë pash edhe propozimet e sot me biznesit dhe ishin propozime tejet logjikshme, sepse kanë të bëjnë ose më saktë ju jeni ndoshta zëri i vetëm që keni thënë publikisht që ne jo, nuk jam zëri i vetëm, ka patur shumë zëra publik, ka patur absolutisht një pjesë shumë e madhe kolegëve të mi, ka pasur edhe kolegë të tjerë të cilët nuk e kanë konsideruar këtë si një mënyrë efikase, por një pjesë tjetër e kolegëve e ka menduar që vendi i opozitës dhe përballja jon më e mirë do duhet që të ishte në parlament. Unë mendoj që një opozitë rritet kur bën pjesë kur është në institucione. Një pjesë tjetër kam mendojnë që jo, po kjo është një botë lirë dhe prandaj është mirë sepse secili nga ne ka mendimin e tij. Edhe për më tepër Partia Demokratike ka lindur si një parti e personave antikonformist. Nëse do e heqim dhe këtë veti tonën, atëherë do na mungoj farmi i madh, farmi krijimit. Je dakord me koordinatorët e rinj si të duk, koordinatorët e rinj që u zgjodhën të koordinatorët kombëtar? Shika, koordinatorët nuk e di se kush do jetë në fakt roli i tyre tamam. Nuk kam pyetur disa për tyre, sa ato vet, si ato vet janë, sepse megjithëse nuk është një nuk është diçka e futur në statut, si të thuash, si organizëm. Por çdo njeri i ri që vjen në PD është shumë mirë, sidomos tani që është në opozitë. Edhe sa më shumë fytyra të reja të ketë, aq më mirë është. Do shpresoja shumë që të ishin më larg një sistemi përzgjedhje me njoftje personale apo me pjesë të njerëzve të njohur, le të themi. Pra, do tentoj, do më pëlqente shumë që të ishte një sistem pak më i hapur. Megjithatë, kjo është një zgjedhje kryetarit të partisë, ka bërë një zgjedhje të tillë, asnjë gjë të keqe nuk ka që të kesh fytyra të reja, për më tepër djemtë dhe vajza të rinj. Shpresoj të janë lartësinë e detyrës që për cilën janë zgjedhur. Unë nuk e di se kush do jetë në fakt detyra që do bëjnë, por për sa do ketë sektor të ndryshëm që do mbulojnë, do duhet që të krijojnë bashkëpunim me strukturat e tjera, pra me departamentet, me sekretariatet. Si është PD-ja tani? Si e ndjen ti PD-n tani? Besoj që është në reorganizim, duhet shohim produktin e fundit. Nuk të them dot se kush do dalë produkti i fundit ende. Unë nuk kam qenë pjesë e kësaj pjese brendshme. Kur mund të sillet kryesia diet në një datë apo një gjë? Nuk jam njeriu që mund të pyesni për këtë gjë sepse nuk kam qenë këshilluar dhe nuk kam qenë unë te pjesa vendimarrje së këtyre tavolinave. Por dhe në një farë mënyrë grupi parlamentar thuajse në pjesë më të madhe nuk është se këtë ndjoj dini që ne kemi disa kohë që nuk kemi mbledhur, gjë e cila edhe mund të ketë shkaktuar një lloj largësie nga informacionet edhe nga realiteti. Por do duhet që shumë shpejt të aktivizojmë grupin parlamentar. Grupi parlamentar është arma më e rëndësishme politike në duart e Partisë Demokratike. Pavarësisht asaj që ndoshta media nuhat që mund të ketë qef mbeti aty brenda të vjetrit të rinj, të ardhurit e tjerë e tjerë. Një grup, një bërtham e PD-së, e cila PD ndoshta nuk e ka vetëm për të qenë ose jo deputet, por e ka mision, e ka ndjenjë. Ka bërë një tip platforme me 1-2-5 pika për t'i thënë kryetarit që ne duhet të kthehemi në parlament për 1-2-3 arsye. Në dinin time, kjo që thoni ju nuk ekziston, pra nuk ka patur një platformë alternative.
Kjo do të thotë që mund të mos vinë në të ardhmen, por mund të deri tani është pare arsyshme që të shihet kush është gjendja dhe të tentohet drejt një kalimi të butë. Pra, megjithatë, nuk e di se kush është kjo alternativë që na e shtroni, sepse edhe kjo mund të jetë një nga mundësitë, por nuk besoj që në këtë moment që flasim, kjo është diçka aktuale që thoni. Dhe përpos tjerave, mendoj që gjërat duhet të vinë duke u zgjidhur gradualisht dhe natyralisht. Një parti e cila nuk aktivizon grupin parlamentar, në këto momente të vështira që është vendi, sepse mos harrojmë që kemi një krim dhe korrupsion galopant, mos harrojmë që kemi një drejtësi e cila nuk është eficiente, pra kemi një sistem politik i cili po bjerret çdo ditë, dhe mbi të gjitha nuk po kemi fuqi asnjëri që të veprojmë për të ndryshuar diçka, dhe për ndryshuar thelbësisht diçka. Çfarë do të them me këtë? Dua them që sistemi politik në Shqipëri ka filluar të bëhet defektos. Jo ka filluar, po ka kaq kohë që po verifikohet si i tillë. Është një sistem i cili nuk lën mundësinë e rritjes të personaliteteve. Është një sistem i cili krijon vetëm mundësinë e sultanateve të ndryshme, dhe këtë nuk e them për Partinë Demokratike, e them për të gjithë sistemin politik. Është një sistem i cili për sa kohë ti ke deputet të zgjedhur liste me lista të mbyllura, ke dhe i ke të zgjedhur në zona të vogla, ke gjithmonë tendencën që të kesh të fortët në parlament, kesh krimin në parlament, ose njerëz të cilët mbyllin gojën dhe janë servila të një zërit vetëm. Gjë e cila nuk rrit askënd në politik. Edhe një herë, është diçka që është e shtrirë në gjithë sistemin politik shqiptar dhe sot ka sjell rezultate dizastroze nëse shikojmë që kemi një përqindje shumë të madhe të inkriminuarve në parlament. Me këtë PD-në e re, ne nisëm bisedën duke folur për vizitën e zotit Rama. Unë vazhdoj të them, kur më thoni PD-në e re, ja, PD-ja është një vetme. PD-ja është një vetme. Tani, nuk ka vetëm një kryetar të ri, ka pasur disa kryetar të rinj përgjatë sa kohësh, pra nuk është vetëm kjo, dhe PD-ja nuk është e re. PD-ja është një parti demokratike, ka pasur 4 kryetar, mund të ketë 4 kryetar tjerë në të ardhmen, por është një e tëra. Me të mira dhe me të këqijat e veta. Me këtë PD aktuale, mendoni se mund të hyni në garën e zgjedhjeve lokale realisht për të fituar? Kryesia nuk është zgjedhur, duket sikur ka një mos organizim apo mos rakordim hallkash brenda. Sigurisht që ne do hym për të fituar, absolutisht, edhe me gjithë këto fatura që ka sot qeverisja e sotme, do ishte pafalshme që ne mos kishim një rezultat spektakolar. Do duhet shikojmë sigurisht ndryshime që mund të bëhen, ndryshime të mundshme në hartën elektorale, sepse është një hartë e cila nuk është, besoj që nuk është një hartë e cila edhe pasqyron një realitet të vërtet, po dhe i lobuar vetëm në mënyrë të njanshme, dhe kjo duket, kjo është evidente. Por nga ana tjetër, zgjedhjet janë një test i madh dhe janë një test në cilën do duhet që të mbledhin të gjithë forcat dhe do duhet që të bëhen persona real, do duhet që të fillojnë dhe të shikojnë se sa vota mbledhin, edhe për këtë duhet të shikojnë edhe të rinjtë që hynë PD, edhe koordinatorët, edhe sekretariatet, të gjithë duhet që të shikojnë në pozicionin e tyre brenda kësaj gare të re, secili do duhet që të masë performancën e tij dhe mbi të gjitha të shikojë dhe idet politike që sjell, idet e reja politike që sjell në një forcë politike. Unë vazhdoj të them që politika nuk është çështje makiazhit tek e fundit, nuk është çështje thjesht se sa fytyra të reja vinë dhe se është çështje kontenti, është çështje përmbajtje, është çështje edhe historie tek e fundit nëse duam që të jetë, por edhe historia ka pjesën e vet kur sjell produktin në sajin politik. Gjë e rëndësishme është që të kemi një opozitë të vërtetë. Pra, kjo është një qeverisë e cila ka probleme të jashtëzakonshme. Problemet e veta më të mëdha i ka me ekonominë dhe me mënyrën arrogante të sjellurit me një pjesë të madhe të njerëzve. Pra kemi të gjitha shanset në dorë që të kemi mundësi që të kemi rezultat spektakolar. Ne do të sillemi si një opozitë shumë e përgjegjshme dhe një opozitë e cila i ka të gjitha shanset në dorë për të rritur, gjë që do të thotë që jo vetëm ngritja e zërit nëpër institucione absolutisht, po një marrëdhënie tjetër, një marrëdhënie shumë e afërt me njerëzit. Besoj se kjo do vi edhe me dora dorës dhe me organizimin e ri që do jetë në përputhje me fushatën e zgjedhjeve lokale. Mendon se do ktheheni shpejt në parlament? Shpresoj fort që po. Unë besoj që do duhet që të kthehemi. Po kalon buxheti dhe po kalon pas një debat vërtet reale dhe kjo për mua është një moment i cili duhet na shtyt gjithë në një reflektim të brendshëm. Sigurisht bëjmë shumë mirë që i bëjmë tryezat janë konsultime, por edhe në tryezat që
që bëhen, kërkohet vazhdimisht që duhet jetë një zë brenda dhe mbi të gjitha duhet të ndjehen edhe të kanosur tek e fundit në gjërat që sjellin. Nuk mund të vazhdojnë dot me arzit të natyrës, heqim akcizën për pijet energjike dhe shtojmë për energjinë elektrike, sepse kjo është jo vetëm marrje e madhe, por është një klientelizëm i hapur i qeverisë dhe neve nuk kemi për të ngritur zërin as për këto marrëzira që janë atje. Pra, nga gjërat e mira që të filloj të dilet në teren, por mbi të gjitha të filloj të bëhet një opozitë reale mbi të gjitha në institucione, edhe duke lobuar të institucione ndërkombëtare, sepse bëhet më e besueshme për njerëzit, por edhe është e vetmja mënyrë që të ringrihemi. Është nuk ka asnjë mënyrë tjetër përveç se të jemi njerëz të vërtetë. Nuk mund të vazhdojmë dot të shkojmë për të fiksuar tek një ide e caktuar dhe askush tjetër që të mos ketë një mënyrë të tij personale për të rritur. Sa rahat ti po shikon seancat parlamentare dhe nuk je dot aty. Tani më thoni për ju më pyesni për një ndjesi personale. Nuk ka asnjë rëndësi. Si deputete, ndjej që mungoj ka marr votat nga njerëzit tjetër aty. Mungoj në një pozicion për cilin demokratët më kanë votuar. Gjë që do thotë që në qovë se njerëzit më kanë votuar për qenë në parlament, unë duhet jem në parlament, qovë dhe për të bërë oponencën e marzive që po shikojmë së fundi. Ne patëm 4 veta që u vranë mes Tiranës dhe një tjetër para disa vitesh që sikur u harrua se ky nuk ishte edhe në një shumë i rëndësishëm se kështu i marrim njerëzit, fillojmë dhe i trajtojmë njerëzit sikur janë numrat tek e fundit dhe nuk u tha asnjë gjysmë fjale për përgjegjësinë politike të këtyre njerëzve në parlament flas, se pastaj konferencat e shtypit nuk e zëvendësojnë kurrë dot parlamentin. Pra janë disa momente të cilat opozita nuk mund të mungojë. Nuk mund të mungojë sepse nuk mund varet dalësh dhe thuash që un kam arrestuar 30 veta sot për energjinë dhe ndërkohë që ti ke bërë selektim të bizneseve, të cilave i ke hequr apo nuk i ke hequr energjinë, apo ke mbështetur persona që kanë qenë armatosur dhe kanë qenë mes Tiranës siç është ky rast. Pra, kemi disa momente të cilat opozita është e pamundur që mos të evidentojë sepse njerëzit kanë nevojë ta dëgjojnë këtë zëri, mendoj unë. Zonja Mesila, unë ju falenderoj shumë për gjithë opinionet që ndatë në studion tonë. Ju falenderoj dhe unë dhe shpresoj që do kemi rastet mira në fakt në të ardhmen, sepse... Rastet mira është të shojnë parlament. Sepse edhe kjo do ishte një rast i shkëlqyer në fakt, edhe unë po ju premtoj nëse do jetë kjo, atë ditë do vi dhe do bëjmë bisedë me ju. Dhe shpresoj mos të shumë parlament, nuk keni pse të vini këtu sepse do jeni live dhe do ju shohim atje. Do jetë akoma më e mirë, do jetë akoma. Unë ju falenderoj për gjitha opinionet që ndan. Ishim me deputeten e Partisë Demokratike, zonjën Mesila Doda.